Me një rregullim të vogël të ulseve, Rumejsa Gelgi më në fund hipi në një aeroplan për herë të parë në jetën e saj. Nuk ishte një rrugë e lehtë, por gruaja më e gjatë në botë e bëri udhëtimin e saj të parë me avion me ndihmën e Turkish Airlines. Sipas mediave të huaja, Gelgi është në librin e rekordeve Guinness për lartësinë e saj 2.15 metra. Gelgi duhet të udhëtojë me barel për shkak të sindromës Weaver, një çrregullim gjenetik i karakterizuar nga rritja e shpejtë. Zhvilluesja 25 vjeçare e softwareit don të udhëtonte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të bashkëpunuar me Guinnessin për një ngjarje dhe për të ndihmuar në zhvillimin e karrierës së saj profesionale. E shoqëruar nga nëna e saj, e reja hipi në fluturim me karrocën e saj me rrota për para se të shtrihej në barel brenda aeroplanit për një fluturim 13 orësh për në San Francisco. Ajo u tha gazetarve në aeroportin e Stambollit se ishte shumë e emocionuar për të udhëtuar me aeroplan për herë të parë në jetë dhe se ky fluturim ishte i rëndësishëm për pacientin e ajo që ka nevojë për barel. Gelgi jeton në Karabük të Turqisë, rreth 200 km në veri të kryeqytetit Ankara.